Me 18 korrik, në orën 18, protestojnë para parlamentit për të drejtën e votës së gjysmës së shqiptarve që jetojnë jashtë vendit. Prej 2 vitesh jetojnë në Myni. Jam larguar në një pikë ku qeraja ishte pothuajse sa rroga që merrja dhe çmimet rriteshin në mënyrë të pakontrollueshme. Shqiptarët ikin se po ju amarrim frymën. Pasi ikin, ju bllokojnë edhe zërin, zërin e tyre politik, duke ju mohuar votën. Jemi 186 ditë në tejkalim të vendimit të gjykatës kushtetuese për votën e diasporës. Jemi 2 javë para mbylljes së këtij sezoni parlamentar. KQZ është shprehur se nëse kuadri ligjor nuk miratohet brenda këtij muaji, diaspora nuk do mund të votojë në zgjedhjet e ardhshme. Ndërkohë, partitë politike vazhdojnë me lojrat e tyre, duke shkelur kështu kushtetutën e duke ju mohuar të drejtën e votës gjysmës së shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit.